Anisa, mirë mëngjesi. Mirë se erdhe, si je sot? Faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi që të kemi, faleminderit ty që ke ardhur nga Shkupi për me qenë sot me ne këtu. Anisa, ne thamë dhe pak më parë, dhe të flasim pak për këtë vendimin të, normalisht jemi në muaj në shenjë të Ramazanit, si shkon për ty, besoj agjeron, apo ja? Po, po, sigurisht. Si për shkon agjerimi? Mirë. Nuk kemi ndonjë problem, as në shkollë për mbulesën, as. Ndërkohë, ndryshe nga vitet e tjera, këtë herë me rastin e muajit të shenjtë Ramazanit, ke vendosur ta vësh edhe mbulesën. Si e more këtë vendim, na trego pak. Vendimin e ka marrë vet, askush nuk më ka detyruar, edhe pse unë jam rritur me një familje që është fetare, gjyshi im është hoxh, daja im, xhaxha im, nëna im është edhe teologe, gjithashtu dhe shkrimtare. Por, askush nuk më ka detyruar, si bile dhe janë çuditur kur më kam parë, janë habitur. Si të panë familia, me qenë se ja paske bo një farforme si surprizë, askush nuk e ka ditë, por që po besoj që të kanë bështet, pasi që të kam po dhe e kam po që ke vendos me umbullu. Po, po sigurisht. Si reaguan ato, e pritën mirë besoj, apo ja? Po, sigurisht, sanë shumë mirë. Mashallah. Ndërko, normalisht i the që e ke vendosur vetë, e ke patur dëshile, themi, apo jo? Si ka qënë kjo rrugëtimi ndaj besimit tëndë? E ke pasur qef, apo jo? Po, sigurisht. Thonë që kur vendosë shamin, vjen një shenjë, vjen një indjen prej mbrenda, apo jo? Po, po, sigurisht. Unë askush nuk e ka ditur, përveç shoqës time, të klasës, me atë jemi mbuluar me një ditë, ditën e prejnë të gjumanë, sot i bën një jafë, dhe të gjithë mësuese dhe shokët dhe shoqet të gjithë u gëzuan shumë, të gjithë na uruan. Për ty ku pas ka qenë dhe më veçanë faktin që ke vendosë bashkë me shoqen e ngushtë, i bie që tash me keni të dyat një jafë që keni vënë mbulesën, si e ndjerë gjatë kësa jave? Ka pas dhe një ndryshim të këti? Po, sigurisht, ka pas ndryshime, se edhe mami im gjithmonë më thoshte sepse me rëndësirë sjellja, mësimi, pastaj vinë gjëra tjera, sepse normal. Normalisht, mësimi mbi të gjitha pastaj është parimor, ti në cilën klasë i bie? Unë jam në klasën e 6. Në klasën e 6, dhe mëson atje në Shkupë, apo jo? Po. Ashtu si që tha, e kanë pritur mirë edhe këto në shkollë, apo jo? Sepse me shoqen e keni bërë bashkë të dyja. Po. Si kanë qenë ato komentet, reagimet e mësueseve? Të gjithë më kanë thënë se shumë bukur. Po, të rinë mirë, dhe me thënë, nuk ka patur në një problem nga në institucionet? Jo, asë në mësuse, asë kurs më ka thënë, asë gjithë. Por në asë një moment nuk është që e ndjenë, ndështë e pare gjykume, apo qoftë në rrugë, apo jo vetë në shkollë? Asë një moment. Kjo ta ka bërë normal edhe më të letë nisjen e këti rrugëtimi të ri. Po, sigurisht. Në anën tjetër tje përmendat që je duke agjeru, është viti i parë që po agjeron, apo? Jo, kjo është viti i dytë që po agjeroj. Si është kjo atmosfera e Ramazanit, sidomos ati në Shkupë, unë di që është një atmosfera e mirë, apo jo, në basë si tari njërzit dalin e të qëshja vjetër. Po, ne kemi dhe gjamin shumë afer, e kemi gjamin lagje, dhe shkojmë pas ta i falim namazin e jacis, taravin, është shumë mirë. Është një atmosfera e mirë, apo jo? Po, sigurisht. Normalisht, shamia, kur vendoset, nuk hiqet më. Jo, jo, jo. Dhe shumë pytje më kam bërë se a do e mbash vetëm për Ramazanët, pasaj do e heqësh, jo, i thash, nuk bënë me shamin vetëm të luash. Po, normal, nëse e vendos një herë e ke për gjithmonë. Po, sigurisht. Që edhe ti vendos të mbash gjithjetën për tashmë. Ka pas pytje të tjera që të kam bënë dështë të rejthe në momentin që e kanë marrë vesh për vendimin tëndë? Si kjo për shemull, a do të heqësh pas Ramazanit? Po kam pasur shumë kam pytë, për këtë unë i ku më tha nërma që jo, kam e mba gjithmonë. Pra, në asë një moment nuk është se ka pasur në njeri, për që më që të ka thënë po pse, po jo, po pse e vure, je endere. Po, kam thënë disa që je e vogël, abuma, por unë nuk më ka interesuar. Ndërko me shoqen bashkë, ka pasë ko që keni qenë duke planifiku? Që sa ku keni e hapa të bisedimet? Po, shumë ko ka pasur, shumë. Ka gati në... Disa muaj. Disa muaj që keni diskutu vazhdimisht se kur do t'a bëni. Po bese ti ke folur pasta edhe me shoqen edhe familja sa e kam pritur mirë, pra në përgjithsi janë gjitha mirë. Po. Kjo ka rëndësi, rëndësi ka që ti ndjesh me veten rahat, mirë, me besimin tënd, ashtu si që duhet në fakt, se cili vendos dhe beson për veten e ti dhe pastaj
se cili vlerësohet për veten e tij apo jo. Po, po, sigurisht. Mirë, Anisa, ne po falenderojm shumë që ishe me ne sot, edhe që ke ardhur nga Shkupi, fala ndaj nga Shkupi nga ne. Shumë që ma keni bë ftesën këtu. Ishte kënaqësim e pas. Faleminderit. Ne të urojmë një muaj të lehtë të agjerimit, edhe pastaj normalisht suksese në shkollë ose në rrugtimin tënd. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Mirë, pas sa bisedë do ta ndjekim një material nga Shoha, Liman Kastra.